Ambasadorët e Quintit zhvilluan një takim të mërkurën në dark me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani. Në takimin që u zhvillua në presidencë, mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti e kryetari i kuvendit Bleu Konjufca. Në një njoftim të shkurtër në Facebook, presidenca tha se teme takimit ishte synimi i Kosovës për antarësim në Këshillin e Europës, por nuk dha më shumë hollësi të tjera. Kosova synon të antarësohet në Këshillin e Europës në muajt në vijim. Pasi javën e kaluar, Komiteti për Politikë dhe Demokraci i kësaj organizate miratoi raportin e raportuasës për Kosovën, Dora Bakojanis, i cili rekomandoi se Prishtina i ka plotësuar kushtet për të bërë antare e plotë e Këshillit të Europës. Asambleja parlamentare pritet të votojë për antarësimin e Kosovës në prill dhe nëse ajo jep dritën jeshile, atëherë fjalën përfundimtare duhet ta jap Këshilli i Ministrave të Këshillit të Europës në maj. Serbia ka votuar kundër raportit të Bakojanis dhe synon të vazhdojë kundërshtimin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës, megjithëse asaj i kërkohet që të mos e kundërshtojë antarësimin e vendit fqinj në asnjë organizatë ndërkombëtare në përputhje me marrëveshjen bazë që palët arritën në dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja në shkurt të vitit 2023.